Ndërsa në Big Brother VIP Albania zyrtare kemi këngëtarin Erik Lloshi. Erik Lloshi do të rikthehet pas shumë vitesh dhe do të jetë pjesë e një spektaklit që shumica e artistëve dhe këtë spektaklin tani më duhet ta them drejtpërdrejt e përdorin për interesin e tyre, e përdorin për t'u rikthyer në ekran, e përdorin për të bërë famë dhe për të bërë ndonjë këngë. Tani, edhe një herë ju paralajmëroj, ju fansa ndjekës të mi. Mund të telefononi drejtpërdrejt në WhatsApp dhe të telefononi tek numri plus 389 71 682 905. Sonte uh, në këtë emision do të bëjmë një kërkesë edhe do të bëjmë edhe një deklaratë edhe për ndihmën ndaj një njeriu. Domethënë, ky talk show do të jetë i gjithanshëm. Do të flasim për çdo gjë dhe sidomos në sinkron do të ketë showbizin, do të ketë artin shqiptar, do të ketë zemrën tonë të madhe të shqiptarëve ndihmën ndaj të tjerëve dhe po ashtu do të ketë rrëfime historish, suksese jete dhe njerëz që ndoshta uh, në jetën e tyre kanë arritur diçka duke sakrifikuar pafund.